Do të shkojmë tani drejt për drejt në Maqedoninë e Veriut, së fund me kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti u ka dërguar letër udhëheqësve të lartë shqiptar dhe ndërkombëtar, duke shprehur shqetësimin në lidhje me zhvillimet e fundit politike dhe kushtetuese në Maqedoninë e Veriut. Për më shumë do të lidhemi me pedagogun e Universitetit të Tetovës, zotin Faton Murseli. Përshëndetje zoti Murseli. Përshëndetje, është gjithmonë kënaqësi të lidhemi bashkë. E shihni të drejtë shqetësimin që ngre zoti Ahmeti për shfuqizimin e ligjit, për përdorimin e gjuhëve, ndalimin e identifikimit etnik në institucionet qytetërore dhe formimin e një qeverie pa përfaqësim të drejtë etnik? Shihni, mendoj se zoti Ahmeti, gjithsesi kreu i Bashkimit Demokratik për Integrim, është një kohë të gjatë në politikë dhe si them është i kalitur në politikën Ballkanës e këtu, ka edhe njohje të gjëra normalisht të politikanëve Ballkanas, e sidomos njihet për raportet e mira me zotin Rama, kryeministin e Shqipërisë. Por mendimi im është që pra siç e lexuat letrën, letra e zotit Ahmeti, më thënë drejtuar siç thatë edhe ju kryeministrit, presidentit të Shqipërisë, pastaj presidentes së Kosovës, kryeministrit të Shqipërisë, gjithashtu presidentes së Komisionit Evropian dhe gjithashtu edhe sekretarit të përgjithshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës zotit Blinken, ka të bëjë tre pika kryesisht. Pika e parë është shqetësimi për gjuhën shqipe apo abrogimi i disa neneve të përdorimit siç quhet zyrtar të gjuhës shqipe. Pika e dytë është heqja e etnitetit në punësime apo siç quhet këtu rëndom heqja e badenterit. Dhe pika e tretë është legitimiteti që siç thot tani më partia opozitare Bashkimi Demokratik për Integrim, edhe pse është fituese në kampin politik shqiptar, por pa legitimitet politik, pra pa vota shqiptare, vleni ka hyrë në bashkëqeverisje. Këto edhe një herë neve na rikthejnë, edhe si që pam edhe në letër, shpesh herë shkruhet, shënohet viti 2001, apo është edhe si një rikthim, do të thënë, në vitin e paraluftës. Por, unë do të kisha konkluduar këtë në bazë të, do të thënë, njohjeve të proceseve politike këtu, si një dështim 20 vjeçari politikës Bashkimit Demokratik për Integrim, kryesisht, që dhe her pas here edhe të gjitha partive politike shqiptare, që nuk bën të mundur që gjithë këto tre pika, do më thënë të jenë pjesë e kushtetutës e Republikës së Maqedonisë së Veriut, dhe nuk bën të mundur që me të vërtet populli shqiptar në Maqedoninë e Veriut të jetë popull shtetë formues, konstituiv dhe i barabart me popullin Maqedonas, ashtu si që në të vërtet është në realitet, pra në realitetin demografik. Sikur kjo të ishte bërë për këto 20 vite, pra të kishim ligje dhe jo nene të cilat më pastaj çdo gjykat kushtetuese do të kishte mundësi të hedh poshtë, atëherë nuk do të kishim fare këtë debat i cili për kohën që po kalojmë duket mjaft banal dhe si të thuash duket një periudhë e ri kthyer në ato problematikat shqiptaro-maqedonase të cilat më bota e civilizuar i ka kaluar qëmoti. Do të thotë është kjo edhe një pasoj e keqëqeverisjes së zyrtarve të Bashkimit Demokratik për Integrim, të cilët nuk e analizuar, mendoj analiza e fundit e arritjeve të marrëveshjes së orit mos gaboj është bërë diku në vitin 2006. Asnjëherë nuk e kanë parë të udhës të analizojnë të fundit e ekspert se ku është arritur, se çfarë është arritur aplikimi i marrëveshjes së orit. Po, a është në rrezik, meqense jemi këtu zoti Murseli, a është në rrezik zbatimi i marrëveshjes së orit dhe si ndikon pastaj kjo në stabilitetin e vetë vendit? Mendoj që nuk ndikon fare në vendi është stabil, sepse vendi është pjesë e NATO-s tashmë, dhe gjithashtu qytetarët edhe shqiptar, por edhe Maqedonas, besoni që janë mjaft indiferent ndaj këtyre zhvillimeve politike. Më nuk ka njëri që i hynë luftës të themi këshu në mënyrë banale për sëri, sepse njerëzit kanë krijuar, dhe më thënë, një jetë tjetër të modernitetit, një jetë, dhe më thënë, njerëzit janë më të shkolluar, janë më të arsimuar, dhe kjo kërcënim, dhe më thënë, të themi në thojza,
këto fjalë për konflikte të reja, mua më duken vetëm demode dhe janë pjesë e një së kaluarës të cilat në shtetet, pra si që është Maqedonia e Veriut ose Shqipëria, por edhe Kosova nuk ka mundësi të bëhen sepse edhe faktorë ndërkombëtar ndërhyjnë për stabilitetin e këtyre shteteve. Edhe pse nuk janë, do të them, të anashkaluara ndikimet serbo-ruse të cilat vijnë, do të them, në Ballkanin e Trazuar, në këtë kohë kur jemi edhe në, si të themi, në një luftë, ja, për shembull në Ukrainë, dhe Rusia tenton ta zgjerojë edhe ndikimin e saj edhe në shtetet e Ballkanit Perëndimor, por kjo më tepër është punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, të cilët duhet të përshpejtojnë rrugën e integrimit të Maqedonisë së Veriut, të Republikës së Kosovës dhe të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. E kuptoj, po cili është qëndrimi i partive shqiptare pjesë e koalicionit qeverisës në lidhje me këtë çështje? Unë deri më tani nuk kam parë qëndrim të ketë në një qëndrim të partive politike shqiptare në lidhje me këtë çështje, sepse qëndrimet e tyre gjithmonë kanë qenë kohës fundit anashkaluese ndaj qëndrimeve të Bashkimit Demokratik për Integrim. Ata kanë kërkuar që Bashkimi Demokratik për Integrim ta pranoj opozitarizmin dhe të rifreskohet me kuadrët të reja në opozit, që më pas të del, do të thënë, me një program, me një platformë të qëndrueshme që të garoj përsëri në zgjedhje pas mbarimit përfundimit 4-vjeçar të mandatit të kësaj qeverie. Do të thënë, edhe ajo do të ishte e drejta. Ne në vend që të flasim për programe dhe për platforma, përsëri rikthehemi mbas dhe flasim për çështjen shqiptare të munguar, që ka munguar, jo se i kanë pas shqiptarët, gjuha zyrtare, gjuha shqipe, do të thonë, nuk ka qenë zyrtare plotësisht, sepse zyrtare plotësisht është atëherë kur do të shkruhet ligj, kur do të ndryshohet kushtetuta. Vitet e fundit në Maqedoninë e Veriut nuk është ndryshuar kushtetuta. Tani, me kontekstin bulgar, për të hapur rrugë integrimit të vendit në Bashkimin Evropian, kërkohet ndryshimi i kushtetutës. Dhe tani partitë politike shqiptare dhe gjithë shqiptarët anemban ku janë, edhe kryeministri Rama, edhe kryeministri i Kosovës Kurti, le të angazhohen për futjen e shqiptarëve në kushtetutë, kur të hapet kushtetuta për futjen e të bullgarëve në kushtetutë. Pra për futjen e gjuhës shqipe, për domethënë barazinë e plotë të shqiptarëve në këtë vend. Edhe pse në të gjitha paraqitjet e mia të deritanishme kam thënë dhe po e them që ka pasur një indiferencë të madhe, të thellë, të Shqipërisë ndaj zhvillimeve të shqiptarëve këtu në Maqedoninë e Veriut. Domethënë fare nuk i ka interesuar shteti shqiptar se çfarë zhvillimesh ka tek shqiptarët. Nuk flas për periudhën e fundit. Ndoshta kjo periudhë do t'i interesoj edhe për shkak të afërsive që ka Rama me Ahmetin, zoti Rama me zotin Ahmetin, por nuk i ka interesuar fare, do të thonë, vetëm kam bërë disa takime ashtu, dhe përkundrazi ju e shihni në Greqi, Greqia vendon veto Shqipërisë për një njerëj, për Belerin atje. Ndërsa në Maqedoninë e Veriut, ku 40% janë shqiptarë, autokton, pra nuk kemi parë ndonjëherë që Shqipëria të flasë me Z për shqiptarët e Maqedonisë së Veriut. E kuptoj. E lere më për shqiptarët e Preshevës, për shqiptarët e Kosovës, që ja edhe, në me thënë, ka edhe përkeqësim politik atje mes dy qeverive, Shqipëri i Kosovë, por me dërtet, në thënë, vete kam vizituar qytetin e Preshevës, ata jetoni në kushte mjaft të vështira, edhe pse u largova pak nga tema, por shteti i Shqipërisë duhet të angazhohet, jo për një letër njoftim, qytetarët e Preshevës shkojnë në Nish atje, vetëm se janë shqiptarë të nxjerrin letër njoftimin atje. Ishin të privuar prej shumë përparësive, të themi, edhe njerëzore, njeriut vetë që i takojnë. Ti rikthehemi pak temës, zoti Murseli, pse mendoni ju se zoti Ahmeti është drejtuar me një letër krerëve të shtetit shqiptar? Çfarë ndikimi mund të ketë qeveria shqiptare për të ndalur këtë nisma në Republikën e Maqedonisë së Veriut? Është një orvatje politike, mendoj, dhe shteti shqiptar Shqipëria, siç e thash si edhe më parë, që është treguar indiferente dhe që edhe kur ka folur nuk ka pasur ndonjë ndikim,
Për sëri, mendoj që ndikimi i shtetit shqiptar ose i kryeministrit, zotit Rama, do t'jep njofti vogël, sepse kemi të bëjmë me një parti maqedonase shumë të fuqishme, 59 deputet ka fituar VMRO dhe PMN-ja, dhe çdo koalicion me VMRO dhe PMN, koalicion shqiptar, do t'ishte, do më thënë, koalicioni dovët, ose përfaqësimi dovët të shqiptarve, sepse kemi të bëjmë me një parti maqedonase të fuqishme në pushtet. Unë mendoj që edhe BDI-ja po të ishte në pushtet me këtë VMRO, nuk do të ishte ajo BDI që ka qenë me LSDM-n, pasi që kemi një VMRO shumë të fort, por besoj që ato pikat kruciale, do të thënë, do të ruhen, do të ruhet multietnisiteti i vendit, sepse Republika e Maqedonisë së Veriut është një shtet multietnik, pra nuk është shtet etnik, të gjithë e din, dhe por kjo duhet të interpretohet në ligje, në kushtetutën e vendit, dhe gjithashtu më e rëndësishme është të ruhet orientimi pro-evropian i Republikës e Maqedonisë së Veriut, pra Maqedonia e Veriut të filloj kapitujt negocues me Bashkimin Evropian, ashtu si filloi Republika e Shqipërisë. Mendoj që këto të fundit janë hapa politik, të cilët nuk e dim se nga do shkojnë. Ne shohim tani që kanë marrë edhe iniciativa të takimit me qytetarët. Jemi në Maqedoninë e Veriut përpara zgjedhjeve lokale, të cilat janë mjaft të rëndësishme. Mund të jetë kjo edhe si pjesë e kampanjës fushatës paraelektorale ose një reaktivizim edhe i faktorit në Shqipëri, konkretisht i zotit Rama, me mesazhe politike, ndikim në fushatën elektorale, paraelektorale të zgjedhjeve lokale këtu në Maqedoninë e Veriut, të cilat do të jenë shumë të rëndësishme, sepse nga ana tjetër në zgjedhjet e fundit parlamentare kishim një reaktivizim të kryeministrit të Kosovës zotit Kurti, i cili thuaj se hapurazi mbështeti Vlenin, pra koalicionin e disa partive shqiptare për të hyrë në qeveri. E kuptoj, ndërkohë faktori ndërkombëtar si ka reaguar? Dhe fillimisht ka pasur reagimin lidhje me këtë situatë apo ka qenë, po themi, i heshtur? Jo, në lidhje me këtë situatë faktori ndërkombëtar spaku deri tani që bisedojmë ka qenë i heshtur dhe mendoj që ato do të jenë të heshtur edhe më tutje, sepse nuk është problematika e faktorit ndërkombëtar, nuk janë kalkulimet qeveritare. Më thënë, se cili ka të... Edhe pse unë jam për atë që partia fituese në taborin politik Maqedonas të bëj koalicion me partin fituese në taborin politik shqiptar, sepse po të jetë ndryshe, më thënë, ne mund edhe të votojnë kotë, shqiptarët mund të votojnë kotë, votojnë një parti, por kureshe partia tjetër ka hyrë në qeveri. Por zgjedhjet e fundit në Maqedoninë e Veriut nuk kishin koalicion të Bashkimit Demokratik për Integrim puro shqiptar, të themi, dhe nuk mund të thiret aq shumë edhe në legitimitet, sepse në atë koalicion, koalicioni evropian, që u quajtur po pro-evropian, bën pjesë edhe disa parti të romve, të turqve, të boshnjakve dhe kështu me radhë, dhe pasi që Maqedonia e Veriut është ndarë në 6 njësi zgjedhore, është shumë e rëndë të ndahen votat, se cilat vota kanë qenë shqiptare dhe cilat vota kanë qenë jo shqiptare. Pra, orientimi partive politike ende në Maqedoninë e Veriut, dhe mendoj edhe për një kohë të gjatë, për tutje, do të jetë mbi baza etnike. Do të kemi parti politike ose koalicione shqiptare dhe parti politike ose koalicione maqedonase. Çdo orvatje tjetër për, do të thënë, kolorit të koalicioneve shqiptar me popuj të tjerë të cilët jetojnë ato, ose edhe më banalja për luftë edhe për të drejtat e romve ose të turqve në krah të drejtave të shqiptarve, do të jetë një përpjekje e dështuar. Sa ndikojnë këto vendime që ndërmerë Republika e Maqedonisë së Veriut për integrimin e kësaj të fundit në Bashkimin Evropian dhe në të gjitha hapat që po ndërmerë, tashmë që është vetëm, nuk është më me grupin e Shqipërisë, janë të ndara? Po, shqipe, ndarja e Maqedonisë së Veriut nga Shqipëria, mendoj për ne si popull që jetojmë këtu në këtë republikë, është një lajm i keq,
sepse nga kjo le të kuptohet se Shqipëria do të es më përpara në integrimin e saj drejt bashkimit evropian dhe do të kishim dashur edhe ne si popull i këtij shteti të ecim bashk dhe sa më shpejt të integrohemi në bashkimin evropian. Por nga ana tjetër, për shqiptarët mund të jetë edhe lajm i mirë ky ndarja, sepse shqiptarët, pjesa dërmuese e shqiptarëve që jetojnë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, të themi në thojza, janë të integruar në bashkimin evropian. Ata punojnë atje vite me radhë, dhe me thënë prej për shembull axha im 67 vite punon në Zvicër e kështu me radhë, emigrimi ka qenë i pranishëm gjithmonë dhe sidomos kohët e fundit kur kemi një emigrim masiv në shtetet e bashkimit evropian, në Gjermani, në Francë e kështu me radhë, në Britaninë e Madhe. Pra pjesa dërmuese e shqiptarëve janë të integruar në bashkimin evropian. Dhe shkëputja e Maqedonisë së Veriut nga Shqipëria, nga ky rrugtim, ndoshta po them do të jetë edhe një, do të thënë, edhe një mundësi për zyrtarët e shtetit shqiptar të Shqipërisë që të edhe të vendojnë edhe veto për Maqedoninë e Veriut, që Maqedonia e Veriut të jetë, të ketë popull të barabartë popullin shqiptar me popullin maqedonas, sepse kjo nuk është një kërkesë, do të thënë, e jashtëligjshme nga pjesa morale, po them, nga që demografia në Republikën e Maqedonisë së Veriut ashtu është, jemi të ndarë, do të thënë, në përqindje gati se të barabartë, dhe kjo duhet të reflektohet edhe në kushtetutën e vendit. Ju kuptoj, zoti Murseli, faleminderit që ishit në MCN Informacion. Faleminderit shumë për këtë mundësi, ishte me të vërtet një kënaqësi. Gjithashtu.